الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Vlezër të dashur, kemi kalu edhe kemi jetu më herët me sprovat edhe torturat që i patën sahabët në Mekke bashk me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, edhe kemi përmenë se sakrifica e tyre arriti deri në shkallë, sa që disa prej tyre e dhanë shpirtin edhe e dorëzun jetën e tyre për hirë të Allahut subhanahu wa ta'ala, e disa tjerë u sprovun edhe u dëmtun fizikisht, deri sa jeta e tyre u vështirësu atë shumë, sa që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i liraj edhe urdhëroj që disa prej muslimanve të largohen prej Mekke edhe të udhtojnë edhe të shpërngulen në Habeshe, të shpërngulen në Abisini edhe të kalojnë atje një kohë deri sa të stabilizohet jeta e muslimanve. Pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam e mbronte edhe kishtën për kujdesje mingja i tij Ebu Talibi, ndërsa disa prej muslimanve nuk kishin mbrojtje prej askujt. Disa prej muslimanve nuk kishin mbrojtje, për atë edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i urdhëroi ata që të largohen, që ta shpëtojnë veten, jetën edhe fenë tyre. Ndërsa pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe pse migjen e ti e kishte mushrik, e kishte idhujtar, njeri që nuk e beson të Allahun dhe nuk e beson të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po me gjithat, Ebu Talibi ishte prej atyre që e mbron të shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjdo her që kishte nevoj për ndihme dhe për mbrojtje, Ebu Talibi ishte krah i pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa që një dit prej ditve, mushrik të Mekkes shkun edhe kërkun prej Ebu Talibit, që të lëshon pe edhe të aliron, të alargon prej përkujdesjes ti, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Than, lere ti ate, e pastaj ne veprojmë me ta ashtu si duam. Ebu Talibi e thiri, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe u mundu që ta largon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe ta ndalon atë prej thirrjes tij. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj edhe tha, ashtu si është e njohur, edhe pse ky transmetim është i dobët, tha sallallahu alaihi wasallam, sikur të ma vendosin diellin në anën e djathtë, edhe hanën në anën e majt, se nuk lëshoj pe prej kësaj thirrje. Ndërsa transmitimi i cili është i vërtet, thot sallallahu alaihi wasallam, a keni mundësi ju të ndezni diçka prej diellit? A ka mundësi dikush me dhe zjarin me marr gaca prej diellit? A keni mundësi ma arrit kështu? Jo, tha, aq ka mundësi unë mu largu prej thirrjes time edhe me lëshu pe prej kësaj thirrje. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte mbrojtje të fortë Ebu Talibin. Ndërsa ata muslimanët dobët, të cilët nuk kishin mbrojtje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për disa prej tyre lejoi që të marrin rrugën edhe të shpërngulen, të bëjnë hijret për në Abisini. Kështu që u formu një grup i parë i cili do të shpërngulet për hir të Allahut subhanahu wa taala në Abisini, hijreti i parë i muslimanëve prej Mekka
në Abisini. Edhe këta, si shtot Ibn Kajimi, rahimullah, ishin 12 bura edhe 4 gra. 12 bura edhe 4 gra e marën rrugën e tyre për në Abisini. E pse bashkë këtë vend e zjedhën këta musliman? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, shkoni atje, se atje është një mbret, është një sundimtar i cili nuk i ban zulum askujt. Ai nuk është musliman, ishte krishter. Shkoni te ai se te ai nuk i bëhet zulum askujt. Edhe ky mbret ishte Nejashiu, mbreti i Habeshës, mbreti i Abisinis. Kështu që musliman të marën rrugën prej tyre Othmani radiallahu anhu bashkë me bashortën e ti Rukajen e cila ishte vajza e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prej tyre ishte edhe Zubejri ibn Awami, Abdurrahman ibn Aufi e kështu me radhë. Këta u nisën edhe u shpërngullën për Abisini. Ndërsa musliman tjerë bashkë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhduan jetën e tyre në Mekë. Derisa muslimant fillun të shtohen edhe të forcohen. Muslimant e fitun një krah të fort në mesin e tyre, i cili ishte Hamza radiallahu anhu, i cili e pranoj islamin pak më herët. Gjithashtu pas Hamzës radiallahu anhu, erdi koha që një prej shtyllave të forta edhe një prej kundërshtarve të mdhej të muslimanve edhe të islamit të pranon islamin. Kush ishte ky person? Ky ishte Omar ibn al-Khattabi radiallahu anhu. Omar ibn al-Khattabi ishte një prej idhujtarve i cili e luftante thirjen e pejgamberi sallallahu alaihi sallam edhe i luftante ata të cilët e kam pasu pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Deri sa, si që ka anë transmitimin e njohur, edhe pse këj transmitim është i dobet, nuk është transmitim i vërtet, ajo që është e njohur është sa Omeri radiallahu anhu një dit prej ditve e kishte marrë shpatën e ti edhe ishte njës rrugës për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E disa prej kurajshve e panë atë me shpatë ndorë, thanë qka është puna me ty Omer, për ku je njës? Tha jam njës me embyt Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Tha ajna i ka sha zotra ton, ne ka ofendu fejnë ton, ka bë përqarjen mesin ton, kam me shku edhe kam me embyt atë. E duke shku Omeri radiallahu anhu rrugës, këta persona i thënë, ti shko një herë edhe drejtaje familjen tënde, e pas taj shko edhe lufto me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shko një herë pastroje familjen tënde. Tha pse, çka ka në familjen time? Tha, në familjen tënde ka njerëz që e kanë pasu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Prej tyre është motra ytë Fatimia, prej tyre është dhëndri ytë Said ibn Zejdi, prej tyre ka njerë që e kam pranu atë si pejgamber edhe e kam pasu rrugën e ti. Ata Omeri radiallahu anhu u këthy prej rrugës ti edhe shkoj të motra ti Fatimia. Kur arriti aty, ishte aty një person i cili quhet Khabab edhe i cili u amson të atyre Kur'anin, derisa kur e dëgjun zanin Omerit radiallahu anhu, Khabab i u fsheh që mos të sheh aj, e kur hyni Omeri, e pa motrën e ti, bashk me dhandrin e ti, e pas taj tha, qka ishte ajo që ishi duke ledzu me herët? Than, jo nuk kemi qenë duke ledzu, tha ishte një za që ju ledzoni diçka, qka ishte ajo? Atëherë filloj që ti ra ata, deri sa i mshoj Zejdit, i mshoj Said ibn Zejdit, i mshoj edhe Fatim mes motrës ti, deri sa e për gjaku atë, e pastaj kur e pa gjaku në ftyrën e saj, atëherë filloj, ndalet edhe ta kontrolon vetën e ti, atëherë tha, ma jepni atë që ishit duke ledzu, ta shah ta ledzaj edhe unë, tha Fatimja jo, ti e i papastër, ti e mushrik, ti njëherë duhet pastrohesh për ta ledzu atë, e pastaj u pastru Omeri radiallahu anhu, edhe mori të ledzon atë që e kishin ata ndorën e tyre, e që ishte surja, ta ha, ma enzelna alejke lë Kur'an e li të shka, nuk ta kemi zbrit në ty këtë Kur'an, se kemi zbrit Kur'anin për t'i rëndu njerëz, e pastaj ledzoj disa ajete, deri sa, u lëkun zemra Omerit radiallahu anhu, e pastaj doli Khababi i cili ishte fsheh, edhe
i aparaqiti lajmin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe thirrjen e islamit. Kështu që Omeri radhiyallahu anhu me shpatë në dorë u nis për të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe trokiti nderën e tij. E sahabët thanë, Omeri radhiyallahu anhu është dera me shpatë në dorë, ndërsa Hamza radhiyallahu anhu, i cili e kishte pranuar islamin, ishte në mesin e sahabëve, tha: "Nëse ka ardhur për hajër dhe për të mirë, mirë se vjen, ndërsa nëse ka ardhur për ndonjë sherr, me shpatën e tij ja hiki kokën." E atëherë doli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa Omeri radhiyallahu anhu e dëshmoi shahadetin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke thënë: "Eshhedu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah." E pastaj sahabët kur e dëgjuan dëshminë e Omerit, atëherë filluan të marrin tekbira, duke u gëzuar me lajmin edhe me hyrjen e Omerit radhiyallahu anhu në islam. Ky është transmetimi i cili është më i njohur për pranimin e islamit të Omerit radhiyallahu anhu, edhe pse ky transmetim është transmetim i dobët. Ndërsa të gjitha transmetimet që flasin për pranimin e islamit të Omerit radhiyallahu anhu, thuaj se të gjithë kanë dobësi prej tyre, po prej gjithë atyre më i sakti i tyre është kur Omeri radhiyallahu anhu prezentoi në Kabe, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke e fal namazin. Ky është transmetimi më i afërt ndaj vërtetës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lexonte namaz surën Haqqa, ndërsa Omeri radhiyallahu anhu pas tij i dëgjonte fjalët e tij. E duke dëgju Omeri radhiyallahu anhu duke i dëgju këtë fjalë, këtë ajetet Kur'anit, tha vetë me veti: "Ky ka mundësi me qenë poet, si që kanë thonë, mushrik të Mekkes." Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arritin ajetin i cili thot: "Innehu le kaulu rasulin kerim." Kjo është fjala e pejgamberit Allahut, i cili është fisnik edhe i ndershëm. E pastaj: "Wa ma huwa bi kauli sha'ir." Tha: "Kjo nuk është fjala e poetit." Këta ajete nuk janë fjala ndonjë poetit. Atëherë Omeri radhiyallahu anhu tha me veti: "Atëherë ky duhet të jetë në faltor, në sihirbaz." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arritin ajetin: "Wa ma huwa bi qawli kahin." Edhe kjo nuk është fjalë e faltorëve, nuk është kjo fjalë e sihirbazëve. Kështu që kur përfundoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë sure edhe përfundoi namazin, atëherë Omeri radhiyallahu anhu e përqafoi atë edhe e pranoi islamin. Kështu Omeri radhiyallahu anhu hyri në islam edhe i forcoi radhat e muslimanëve edhe e përqafoi islamin. Pasi e pranoi islamin, Omeri radhiyallahu anhu nuk vazhdoi si ishte gjendja e muslimanëve më herët, të cilët e pranonin islamin edhe fshiheshin edhe ruheshin prej mushrikëve të Mekkës. Po kur e pranoi islamin, tha: "Am të regoni cilit person t'ja përcjeli që e kam pranu islamin." Thënë: "Shko edhe përcjeli e lajmin tëndë një personi i cili quët Gjemil ibn Ma'mar." Shko edhe të regoj ati. Atëherë shkoj Omeri radhiyallahu anhu edhe tha: "Unë e kam pranu islamin edhe e kam besu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam." Ky person dolin Qabe edhe tha: "Ka deviju Omeri, ka deviju prej dinit të dhujtarve, ndinin islam edhe ka pranu islamin." Kështu than, kanë deviju. Kur njerët hinin në islam, thonin kanë deviju ata, e kanë lonë fejnë e babalarve tyre edhe kanë hi në islam. Sikur që thonë shumë prej njerëzve në këtë kohë, për shumë prej trive të cilët e pasojnë sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë deviju këta. Këta kanë ndryshu, e kanë lanë fejnë që ne e kemi pas që 500 vite, e kemi trashigu që sa vite, edhe e kanë ndru fejnë e tyre, kanë kalu një fej tjetër, një medheb tjetër, një rrug tjetër. Njerët kër e pasojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu thiren, kështu thonin mushrik të Mekkës për ata që e pranonin islamin. Kur dëgjun mushrik të Mekkës që Omeri radhiyallahu anhu e ka pranu islamin edhe po del haptas në Qabe me të regu hakun edhe islamin e ti, atëherë umbludhen mushrik të Mekkës edhe i nxorën shpatat që me embyt Omeri radhiyallahu anhu.
Ndërsa Abdullah ibn Omeri, i cili ishte i vogël në atë kohë, po mban të mende dhe kujton të atë që ka ndodhë me këmë herët, thot, umbludhen ata që të luftojnë me Omeri radiallahu anhu, ndërsa Omeri i vetëm me shpatën e ti, lufton të me ata. I vetëm lufton të me mushrik të me kës, deri sa erë një person edhe tha, qka është puna me këtë person që e luftoni, thënë këj ka deviju edhe ka pasu Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, atëherë këj person tha, lëna atë në rrugën e ti, le të vazhdojnë rrugën e ti, e pastaj e pyetën Omerin, e pyeti Abdullah ibn Omeri Omerin, kush ishte ai person i cili i ndali mushrik të Mekës, tha Omeri radiallahu anhu, a ishte As ibn Wail, ishte një prej mushrikve të Mekës, i cili i ndalej ata në luftën dhe Omerit radiallahu anhu. E pastaj, musliman që kishin udhtu edhe ishin shpërngul në Abisini, dëgjun që musliman të atë janë forcu, edhe Hamza e ka pranu islamin, edhe Omeri e ka pranu islamin, edhe janë forcu radhët e muslimanve. Atëherë musliman që ishin në Abisini, u këthyn edhe njëherë në Mekke. Pse? Se musliman të janë forcu kësaj radhe, u këthyn edhe njëherë në Mekke, që tjetojnë bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe tjetojnë vendin e tyre, në familjet e tyre, në shtëpit e tyre. Po kur u këthyn ata, duke mendu që kanë me kalu një jetë më të mirë, kur u këthin Mekke e pan që torturat e mushrikve vazhdun edhe më tutje, nuk përfundun me kaq zulumi edhe torturat e mushrikve ndaj muslimanve, po vazhdoj edhe më tutje, ajo që kishte qenë më herët, lufta ndaj muslimanve nuk undal edhe nuk përfundoj, deri sa kalën një kohë sa që muslimant u detyrun edhe njëherë, shpërngulen Abisini, edhe pse kësaj radhe jo numri që kishte qenë më herët, po kësaj radhe u shpërngulen një numër më i madh i muslimanve në Abisini. Edhe Ibn Kajimi rahimullah numrin e tyre përmend se kanë qenë 83 burra edhe 18 gra, edhe pse për numrin e tyre ka diskutime në mesin e dietarëve. Kështu që musliman edhe një herë u shpërngulen në Abisini, të mbreti i cili nuk ju ban të zulum, atyre i cili ishte në Gjashiu, po mushrik të Mekkës, për veç zulumi që e kishin Mekkë ndaj muslimanve, atyre ju pengon të edhe shpërngulja e muslimanve në Abisini, përveç që nuk i linin qetë musliman Mekkë, nuk i linin qetë ata edhe në Abisini, kështu që dy prej tyre i marën disa dhurata, edhe unisen që të shkojnë atje të mbreti i Abisinis, edhe t'i dhurojnë ati disa dhurata, edhe t'i tregojnë atyre për këta që kanë ardhë në Abisini, që ajt t'i largon prej vendit tyre, edhe t'i këthen Mekke. Subhanallah, lufta e mushrikve nuk ndalet asnjëherë kunder islamit edhe muslimanve. Shkun këta dy persona, i dhan dhurata në Gjashiut, e pastaj fillun t'i flasin për muslimant e shpërngullur. Qka thënë? Thënë disa prejtrive, këto fjallat që janë përdore atëherë, përdore në dhe sot. Muslimani duhet të analizon në rastet edhe gjendjen e muslimanve të pare dhe muslimanve të kësaj kohë. Thënë, këta janë disa tri, janë disa mendjelete dhe janë shumë të ngutëshëm. Analizo fjallet atyre dhe fjallet e njerëzve të kësaj kohë. Këta janë disa tri, janë shumë mendjelet, e kanë lanë fejnë e babalarve, nuk i kanë trashigu edhe pasu ata, po e kanë pasu një person tjetër, i cili ka bo përqarje në Mekke, edhe i cili ka shkaktu fitnë në Mekke, edhe i cili i ka fy, edhe i ka ofendu sotra tonë. Po gjykimi i muslimanve në këtë kohë, duhet jetë gjykimi i drejt i muslimanve të mahershëm, si kur ka qenë gjykimi i në Gjashiut, edhe pse ishte krishter, qka bani në Gjashiu, a undiku me njëherë me fjalët e tyre, si kur që ndikohen sot shumica e muslimanve, të cilët janë ignorant dhe i sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me disa fjalë që ju thoj njerëz, se këta janë njerë të rezikshëm, këta janë njerë që e kanë ndru fejnë me
lajme që paraqiten media kundër pasuesve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, shumë prej muslimanëve janë ndiku edhe flasin kundër sunetit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe kundër pasuesve të sunetit, duke mos pas kur farë njohurie ndaj sunetit, ndërsa Nexhashiu nuk u mjaftu me fjalët e këtyre dy personave, po çka tha? Tha thirrni edhe ata, dëgjoj një herë prej tyre çka thojnë ata për këtë që thoni ju. Thirri një herë edhe ata, e pastaj i thirri ata musliman që ishin shpërngul, e që në mesin e tyre ishte edhe Ja'far ibn Abi Talib, djali i miqës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili folin emërt muslimanve. Tha çka është puna juj, pse ju e keni lanë Mekken edhe keni ardhë këtu? Ja'far ibn Abi Talib radiallahu anhu përgjigj edhe tha, ne kemi qenë një fe më herët në fen e babalarve ton, i kemi adhuru gurët edhe drurët, kemi adhuru ata që nuk bajnë dam edhe dobi, nuk kemi ndëru ata që duhet ndërohen, i kemi mbyt fëmin tanë për gjalli, e kemi pi alkoholin si kurse uji, kemi qenë në një ignorancë të madhe, deri sa Allahun e ka dërgu një pejgamber, i cili në thret që të adhurojmë vetëm Allahun, ti ndërojmë matë vjetrit, ti lakmojmë fëmin, ti respektojmë njerëz, ti vizitojmë të afërmit, në thret në punë të mira, edhe në ndalon për i punëve, kësia, kjo është ajo që ne e kemi pasu, atëherë në Gjashiu, e pa që fjalët e muslimanve nuk janë sikur ata që ishin paraqit prej mushrikëve të Mekkës, e atëherë tha kalon jetën këtu, edhe jeni të sigurt në këtë vend, jeni në mbrojtjen time. Kështu që muslimant u stabilizun edhe u rahatun në vendin e në Gjashiut. Po pastaj mushrik të Mekkës, këta persona që kishin shku të në Gjashiu, nuk mjaftun me kaqë, nuk u dakordun që t'i lejojnë musliman t'jetojnë në atë vend. Qka thanë? Thanë, o mbret i Abisinis, ti nuk edin qka thojnë këta për Isajnë a.s. Se ky ishte i krishter e muslimant, nuk e kam besimin e krishterve ndaj Isajt a.s. Qka tha? Tha ti nuk e din qka thojnë këta për Isajnë, me dit ti qka thojnë këta për Isajnë. E atëherë në Gjashiu i thirë edhe njëherë. Tha qka është puna me ju, qka thoni ju për Isajnë, qka thoni ju për Mërjimin? Atëherë Ja'far ibn Abi Talib u përgjigj duke lexu disa ajete të surës Mërjem, edhe duke arrit në fjalët e Allahut, ku përmendet Mërjemi edhe Isaja alayhi salam, i tregoj në Gjashiut se ne besojmë se Isaja alayhi salam është robi Allahut edhe pejgamberi Allahut, dhe besojmë që Mërjemi është nana e tij e pastër dhe e ndershme, e nuk thojmë si jehudët të cilët thojnë se ajo është lavire. Kjo është e ndershme dhe e pastër, ndërsa Isaja është rob edhe pejgamberi Allahut. Kështu që në Gjashiu, kur i dëgjoj fjalet Allahut edhe ajetet që i ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala, atëher i rjedhen lot sytë e ti edhe i u lag mjekra e ti, e pastaj e dëshmoj shahadetin edhe e pranoj Islamin, edhe këmbret i ati vendi bashk me muslimant që ishin shpërngur në të vend. Kështu në Gjashiu e pranoj Islamin, e pastaj ta jetojnë Islam deri në fund jetës ti, ndërsa pejgamberi sallallahu alejhi wasallam duke qenë Medinë ju tha sahabëve, sot ja falim gjenazën një personi të mirë, një muslimani të mirë i cili ka ndruar jetë. Kush është ky person? Ky person është Nexhashiu, mbreti Abisinis, i cili ka vdekur. Ne sot i afalim gjenazën. Kështu në Gjashiu e pranej Islamin, që ndrejnë Islam edhe vdis si musliman, ndërsa musliman kalun jetën e tyren Abisini sigurt edhe në mbrojtje këti mbreti drejt, i cili nuk i bënd të zulum askujt. Ndërsa musliman bashk me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam kalonin jetën e tyren Mekke në torturat edhe në sakrificat që i kishin prej idhujtarve të Mekkës. Deri sa muslimant u forcun, ishin në mbrojtje të Ebu Talibit, edhe ishin në mbrojtje në Hamzës edhe Omerit radiallahu anhuma, deri sa mushrik të Mekkës
nuk kishin mundësi të përdorin disa tortura që i kishin përdor ma herët, atëherë shkun të Ebu Talibi edhe kërkun që të largohet prej tyre edhe të largohet prej mbrojtjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E nëse jo, mushrik të Mekkës kanë me bojkotu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasus të ti edhe gjithë ata që e mbrojnë atë, kanë me bojkotu edhe Ebu Talibin, edhe fisin e ti, edhe gjithë ata që i mbrojnë ata. Po Ebu Talibi nuk lëshej pe, gjithashtu edhe fisi Banu Hashim i u përgjigjen mbrojtjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk lejun vrasjen e ti prej mushrikve të Mekkës. Kështu që mushrik të Mekkës i bojkotun ata, i bojkotun totalisht ata, duke mos pas shit blerje me ta, duke mos leju që edhe bukën të ashesin atyre, duke mos leju që asë një send blejnë prej tyre, duke mos leju që të marin vajza edhe të martohen me ta, edhe duke mos leju që të japin vajza që ti martohen me ata. Kështu u bojkotun musliman të Mekkës bashk me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sa që ka ardhë disa transmitime që musliman në atë kohë hanin edhe gjethë e drujve, nuk kishin edhe kafshatën e gojës, nuk kishin edhe bukë edhe ushqimin më të vogël për veti edhe për fëmijët e tyre. Kështu kalun musliman një kohë në këtë sakrificë të madhe të bojkotit që ja kishin bë mushrik të Mekkës, derisa një ditë prej ditëve disa prej mushrikve të cilët ishin të afërt me fisin Banu Hashim edhe të cilët ndjenin keqardhje për familjarët e tyre, thanë si ka mundësi që ne të hajmë edhe të pim edhe të jetojmë të lumtur ndërsa ata jetojnë në një jetë shumë të vështirë. Ne kemi me e prish marveshen që e kam bo mushrik të Mekkës edhe bojkotin që e kam bo ndaj atyre. Ndërsa këtë bojkot që e kishin bo ata, ka arë në disa transmitime që është përmend një histori, se këtë bojkot ata e kishin shkru edhe i kishin përmend kushtet e tyre, edhe këtë flet e kishin vendos në qabe. Këtë bojkot e kishin regjistru edhe e kishin vendos në qabe, deri sa këta mushrik than, kemi me e qky bojkotin që e kam vendos mushrik edhe kemi me e prish ata ndërmjet mushrikve edhe muslimanve. E kur Ebu Talibi shkoj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i tregoj kjo që do të ndodh prej mushrikve, atëher pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e lajmëroi Ebu Talibin edhe tha, ajo fleta që e kanë shkru mushrik edhe bojkotimi që e kanë regjistru ndaj muslimanve, nëse shkojnë edhe e shikojnë, do të shohin se aty më nuk kanë betë asë një fjalë përveç emrit të Allahu subhanu wa ta'ala. Nëse shkojnë edhe e shohin kushtet që i kanë vendos mushrik, do të vrejnë se në atë fletë kanë betë vetëm emri Allahut. Gjithat flet e kanë hangër bubrecat edhe nuk kanë betë prej asaj asgjë. Ebu Talibi pastaj i lajmëroi mushrik të Mekkës edhe tha, kështu thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se ajo flet ma ashtë e humbur edhe nuk kanë të asgjë. E pastaj than, nëse kjo është e vërtet, ne e ndërprejmë bojkotin, po nëse kjo ma nuk është e vërtet, atër edhe Ebu Talibi largohet prej mbrojtjes Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E kur shkun pastaj që të shikojnë fletën që i kishin vendos kushtet edhe bojkotimin dhe i muslimanve, e pan që aty nuk kishte mbet as një shkrim tjetër përveç emrit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe kështu dashti Allahu subhanahu wa ta'ala që të përfundon bojkotimi i mushrikve ndaj muslimanve edhe të përfundon kjo sakrificë e madhe e muslimanve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas torturave të mëdha që i patin Mekkë edhe pas këtij bojkotimi të madh që ju bë atij edhe muslimanve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i erdhi edhe një sprov tjetër, e ajo ishte vdekja e mbrojtësi ti edhe migjës ti Ebu Talibit. Ebu Talibi ishte krahu i fort
i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në këtë moment Ebu Talibi shtrihet në shtratin e vdekjes për t'ja dorëzu shpirtin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur dëgjun mushrik se Ebu Talibi a shtri shtratin e vdekjes, atër u afru në afër ti, erdh Ebu Gjehli me disa mushrik tjerë që ta forcojnë atë në fejnë që kishte qenë deri në atë kohë. Gjithashtu erdhe edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta thret Ebu Talibin në fjalën la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "O mija im, dëshmo shahadetin që kjo të jetë dëshmi për ty në ditën e gjykimit. Thuaj shahadetin që me këtë të argumentohen para Allahut ditën e gjykimit." Ndërsa Ebu Gjehli i thonte, edhe mushrik tjerë i thonin Ebu Talibit, mos u korrit momentet e fundit, mos u korrit edhe të largohesh prej fesë baballarve, edhe ta pasosh Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kështu që Ebu Talibi në momentet e fundit tha, sikur mos të friksohesha se mushrikët kanë me thonë, se kurejshet kanë me thonë, se u friksu Ebu Talibi prej vdekjes, kur jërë vdekja u friksu edhe u dorzu, nuk guxoj me qëndru në fejnë e babalarve, po e pasej pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sikur mos të isha friksu se kanë me thonë kështu, do të kisha pasu ty. Kështu që Ebu Talibi nuk e pranoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe ndroj jetë duke ja dorëzu shpirtin Allahut, edhe duke vdek si idhujtar, duke mos e pranu islamin, edhe duke mos e pranu dëvërtetën. Edhe kjo është shumë më rëndësi që çdo musliman të merë mësim prej këti rasti, se ka shumë prej muslimanve në këtë kohë që kanë shumë komplekse, edhe në dinin e tyre nuk kanë guzim që ta zbatojnë dinin e tyre, ta pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se tjerët kanë me thonë kështu. Shumë prej njerëzve thonë, mos me thonë njerëz për mu, edhe unë e isha bo kështu. Mos me thonë ata, edhe unë kisha vepru. Mos me thonë njerëz, edhe problemin e kanë pasimin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se njerëz kanë me thonë kështu. Edhe shumë prej muslimanve kanë frikë prej fjales njerëzve, e nuk kanë frikë prej Allahu subhanu wa ta'ala, edhe lëshojnë pen disa normat islamit, lëshojnë pen disa pasimet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe praktikojnë shumë bidate edhe harame në disa raste. Për çka? Për vetmin qëllim që njerëz mos me thonë për ta, se edhe ai ka ndryshu, edhe ai është bë me këta edhe ata, edhe ai nuk ka qëndruar me dhëbin e tij, edhe ai nuk e ka pasur me dhëbin e tij, e kështu me radh. Shumë prej njerëzve ndikohen prej fjalëve të njerëzve, ndërsa fjale e njerëzve e qëj Ebu Talibin që të qëndron gjehenemin edhe ndënimin Allahut për gjithmonë. Nuk del asë njëherë prej gjehenemi, për gjithmonë është në gjehenem. Pse? Se për shkak të njerëzve nuk guxoj me e pranu hakun edhe me e pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A i bajnë dobi sot fjalet e njerëzve Ebu Talibit? Aq kanë me të bë dobi ty fjalet e njerëzve që ti friksohesh prej tyre, që mos të flasin kundër tyre. Njerëz kanë fol kundër sahabëve, kanë fol edhe kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë fol edhe kundër Allahut, saqë kanë shpifë edhe ndaj Allahut, se Allahu ka bashortë edhe ka fëmijë. Nëse pret ti që njerëz mos flasin kundër teje, kjo është një gjë e cila është absurde. Kur nuk ka mundësi me i ndalu njerëz me fol kundër teje? Nëse bosh me disa, kanë me fol disa tjerë kundër teje. Nëse bosh me këta tjerët, kanë me fol ata tjerët që kur nuk kanë më umbyll gojat e njerëzve kundër teje. Më rëndësi është që Allahu të jetë i kënaqur me ty, edhe nëse gjithë njerë qohen kundër edhe flasin kundër teje. Ky është shkaku që e qëj Ebu Talibin që tjetë prej atyre që do tjenë gjehenemin e Allahut për gjithmon. Edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shkak ndihmës të madhe që ja ka bo Ebu Talibin Mekke, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky do të ketë dënimin më të letë në ahiret, të cilit do t'i vendohen nalët e zjarit në kantë të ti, e që do t'i vlojnë trut e ti. Ky është dënimi më i lehtë
i Ebu Talibit në gjahennem, për çka nga se kishtë ndihmu shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe pse dënimi i tij është për gjithmonë në gjahennem. E jo si kur që thojnë disa prej sufive edhe disa prej shijave se Ebu Talibi e pranoj islamin edhe dëshmoj shahadetin, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i kishtë dëgju fjalët e tij. Këta janë pralla edhe nuk ka diçka të vërtet në këta fjalë tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të regon se Ebu Talibi është prej banorve të gjehenemit, edhe pse e ka dënimin më të letë se zulumqarët edhe kafirat tjerë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi vdiq mbrojtësi që e kishte krah në Mekë, pasi u sprovu me këtë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u sprovu edhe me një sprov tjetër, e cila ishte dhimbje e madhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pas vdekjes miqës së tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vdiq edhe njeriu më i afërt i tij, njeriu i parë i cili e kishte për krah thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e kishte pasu atë, e që padyshim kjo është Khatijja radiallahu anha, bashortja e ndershme e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që pas vdekjes Ebu Talibit vdiq edhe Khatijja radiallahu anha, e që kjo ishte një sprov e madhe edhe një dhimbje e madhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E pas kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas shpërnguljes disa muslimanëve në Abisini, edhe pas torturave të mëdha të muslimanëve në Mekë, edhe pas bojkotimit të tyre, edhe pas provave të vdekjes Ebu Talibit edhe Khatijës radiallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mendoi edhe vendosi që të largohet prej Mekës, edhe të shkon edhe të gjejë ndonjë vend tjetër ku do të ketë ndoshta njerëz të cilët do ta përkrahin atë edhe do të ndihmojnë thirrjen e tij. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendosi që prej Mekë të shkon në një vend i cili quhet Taif. Të shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Taif edhe t'i thret banorët e Taifit që ndoshta ata do ta përkrahin edhe do ta ndihmojnë atë. Shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me shërbetorin e tij Zeidin, shkoi në Taif për t'i thirr ata në Islam edhe për t'i largu prej ignorancës tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me mendimin edhe qëllimin e tij të mirë që t'i largon ata prej dalaletit tyre, shkoi që t'i thret këtë popull në thirrjen në vërtet edhe në islamin e vërtet, t'i thret ata që t'i shpëton prej dënimit të Allahut edhe t'i afron mirësit edhe në shpërblimin Allahut. Po kur shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e gjeti gjendjen edhe pritjen e tyre në një mënyrë krejt ndryshe. Banorët e Taifit jo që nuk e pritën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ashtu si duhet, jo që nuk e përkrahën atë, jo që nuk e pasun atë, po i thirën fëmijët e tyre edhe i mësun fëmijët e tyre që të marrin gur fëmijët edhe të hudhin gur mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kështu që u mblodhën fëmijët, u tubun fëmijët edhe marrën gur edhe hudhnin gur mbi fytyrën e ndritshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri sa e përgjakën atë, sa që është përmend në histori se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju përgjakën edhe nallët e tij prej gjakut që i rrithte prej gurve ti, prej gurve që i hudhnin banorët e Taifit, ndërsa Zejdi shërbetori ti mundoheshte që ta mbron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam prej gurve e i cili u përgjak bashk me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kështu u prit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas gjithë provave që i patin Mekë, kaloi edhe një sprov tjetër, edhe një musibet tjetër me banorët e Taifit, saqë Aisha radhiyallahu anha e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe i tha: "Ya Rasulullah, a ke pas ndonjë ditë më të vështirë se dita e Uhudit?" Ditën e Uhudit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e përgjakën edhe i athyn dhamin: "A ke pas ditë më të vështirë se dita e Uhudit?" Tha sallallahu alaihi wasallam: "Më ka ndodhur çka më ka ndodhur në Uhud, kam përjetuar vështirësi, po atë që e kam përjetuar në Taif
ka qenë ma randa dhe ma e vështirë. Kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përjetoj edhe një sprovë madhe, deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u largu prej Taifit edhe u ndal në një vend i cili quhet Qarnu Thalib për të pushu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej plagëve ti, e që në këto momente erë Gjibrili alaihi salam edhe i dha selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe tha, ja Rasul Allah, me mua është edhe meleku i kodrave. E pastaj, meleku i kodrave, i dha selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe tha, ja Rasul Allah, nëse urdhron ti, këto kodra që janë për rreth Taifit, i bashkoj edhe e fundosi edhe e shafiti këtë popull në tokë edhe i shkatroj komplet ata të cilët e kanë përgjak fytyrën të ndë. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me rahmetin e madh ti tha, wal bala, walakin arju Allah an yukhrija minhum man yuwahhidu Allah, tha jo, por e lus Allahun subhanahu wa taala që prej këtyre dalin njerëz që kanë me e besu Allahun edhe kanë me e pasu të vërtetën edhe nuk kanë me i bo shirkë Allahu subhanu wa ta'ala. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kthy prej Taifit pa kurfar përkrahje prej ati populli, pa kurfar pasimi prej ati populli. Pas gjithë këtyre që kaloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas gjithë këtyre sprovave, pas gjithë këtyre sakrificave, Allahu subhanahu wa taala dashti që t'ia largon pikëllimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këtë mërzi të madhe saqë është regjistruar në histori ky vit i sprovave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si viti i pikëllimit, si viti i dëshpërimit, viti i mërzis madhe të cilin e kishte kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pas gjithë këtij pikëllimi, pas gjithë këtij dëshpërimi, Allahu subhanahu wa taala e thiri pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të ngritet në qiellin e 7 edhe të flet me Allahun subhanahu wa taala edhe të ngritet në një vend ku nuk është ngrit asnjë prej njerëzve, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'i takon edhe pejgamber tjertë më hershëm edhe do të flet direkt me Allahun subhanahu wa taala, e që ky udhtim quhet udhtimi i Isras edhe Mi'rajit, për cilin do të flasim ligjëratën e ardhshme.